Os mitrambino que passa se uma combi. Zonja dhe zotrinj, përshëndetje dhe mirëseerdhët në fshatin e bukur dhe kryzimin e vendit që tani që u bë Lumi Vlorës, përshëndetje, si jeni? Në, opa, ku kalojnë këta këtu së të shikojnë, jemi në Kot, ladies and gentlemen, është, nuk është emër Kot, nuk është vend Kot, është vendi papar, por është një vend që njëherë një kohë, deri një para 3-4-5 vitesh, nuk ishte rrugë të shtruara, kështu që tani që u shtruan, ky u bë kryzimi i gjithë vendit. Kalojnë njerëzit këtu me lloj-lloj makinash të mira të këqija, edhe kalojnë normale edhe siç e shikojmë atje, që është një fugon, kalojnë dhe fugona, më pak se si ç'kalonin një herë e kohë më thanë, sepse tani njerëzit, ku diun, kanë blerë makina, kanë ikur, kanë ardhur, nuk e di çka bën, po dhe fugona nuk ka as shumë sa kishte një herë e kohë. Ne do rrim këtu, do shikojmë çfarë ka, do flasim me njerëzit atje, është busti i Ismail Qemal Lorës. Edhe po pati njerëz të na flasin, do ketë shisa trafik ka kota, që thon s'ka vend. Që i mbushur me njerëz. Tjera, hajde ikim, do gjim në një, t'i bjem në qaf. Ta pjosim për historinë e vendit, të dim dhe ne ta mësojmë dhe nëse ku dhe mësojmë. Po se mësojmë nga këta, ku dhe mësojmë. Që ta mësosh ti na mua, dhe ta mësojmë nga këta. Welcome to Kota City. Ismail Qemal Vlora, thot atje. Po. Ka një bust. Pse ka bustin? Zakonisht ne bustet i vëmë për një arsye. Pse është në kot busti atje? Ato se di. Ose në zi kot mos. Jo, po ti tani më the që e di dhe ka bërë në mesaplik. Mirë, ka mbledhje mesaplik të e ke parë. Jo, se kam parë, da kësha parë zdo pjesje. Të ure mesaplikut janë ata që kam bërë mbledhje me të. Do të veç atje një artit, ma që historikun për mua, ose merë fare këto. Atje janë mbledhu burra për shumë, sa i dhe të ure mesaplikut, kanë busën ata që kam bërë mbledhje me Ismail Qemal, në ako para flamurit. Edhe ka bërë elektorat, kaqë. Ju vetë nuk jeni në Kota? Jo, jo, jam në Lapardhaja. Nga Lapardhaja? Po këtu banoni, jetoni, apo keni ardhë për... Jo, vim shumë për pazare. Do me këtu është qëndra e këti vëndit, është Kota, im letë të rarë. Kota, he. Ka qëndë dhe më përpara parë se të bëjë rruga kështu, apo tani është bërë qëndra? Jo, ka kohë që kur... Tu ka filluar qëndë basë luftës. Se nga qikoj dhe palate njërën tjetërën që ka vënd më ishë filluar se sa këta të tjerët? Po ka qënë se ka qënë qëndër këtu, ka qënë pëtëtë, ka qënë depot e grumbullimit parët se të bëshin furët e këto, që meri në bereqetin fshatarët e zonës. Në tonë ka qënë qëndër, mas luftës është më bërë kjo. E pasaj ka qënë edhe qëna vitet 20 për shumë, kur ka një italiani këtu, këtu ka fillu lufta, që këtu. E kupto? Këtu e nisen ata se kishin gjithat pjesë. Këtu e nisen që i kam po që dollo shqiptarët edhe vun për para këtu, se edhe kotë që ka marrë, ëmbin e ka marrë në prefiksi që ajo... Në se? Në ajo e italianit. Kota, kota, kota... Se si e ka patru një mëri. Kotë divuar, bregu i fëllisht nga bregu, kotë, kosta, jo i thonë kosta ta. Nuk e di se si i thonë ata, po se këtu ka shkuar ure terenit për në Brusnje, ka shkuar në terenit tuk. Bisi si që ka bërë rrugën Italia, për shumë se pjesën e jugën të ka bërë Italia. Trenit, ka pa tren këtu? Tren, po, tren në malër, janë urë atë atje poshtë, po dështë ashtë shiko që urën. Po do dalëm dhe isha? Urën e kete e klupi, këtje e klupi me gurë në mbrapa. Në mbrapa është e një urë në poshtë, ku shkon dhe të klupit poshtë një 500 metrë është një urë tjetë e trenit në poshtë. Në poshtë, të këkon ato strata, ajo ministrata, në poshtë ka qënë urë, ka qënë tren malër, po se tren i vinte për në Selenice për këto. Jo, me ndova deri në Vlorë ka qenë treni. Ka qenë tren tjetër ai. Jo, jo. Tren këtu, tren Selenica dhe punizon të Vlorë, në vendet në... Andaj po, nuk e di ku e ka patru qëndrën. Dhe fabrikët që mendos edhe këthe është melte në qollet, andaj ku kam patru... Vete dhe të i porti, porti, porti që a quet. Shumë bukur, mi thatë, faleminderit shumë. Në shi po të duhet që historinë e Ismail Qemalit, të sakët, Es me Sapik, Saidet e Ura, janë atje, ata që kanë bërë mjedhje me të, edhe ti në historikun ata të ka... Po të gjenë, po s'kishish njëri atje, ku ka njërës atje? Ku, po ka shpia shumë të tje, në ka të... Vetëm të i trokas, të futem vërë në në shpia, se s'kish njëri. Shtu bëjta, një ti thëmë dilë për jashtë të të më thuash historinë, se s'kish... Jo, ku, dhe është të kata busët e pe busin... Po i kam parë, dhe? E, 500 metro janë ca shpia atje, gjënë një moshotarë. U tha, bë, do përpichemi të vemi? Mase jo sot, po, varrugës jemi. E, mirë. Faleminderit shumë, gjithë mirë. Këto patëm, ne.
Ja, e mësuat nga vendasit, se në fakt mund t'i pyesësh, ne kemi turpin e të rinj, ta kapëm njërin rrugë, t'i them, hajde këtu më thuaj historinë. Po mund të pyesësh në rrugë. Qënë për shumë që të mbështesin, flamurin që të ngrish në Vlorë dhe në këshu, e mbështet i krajina, si dalin këta për deputet për elektorat, kuptonë, që dalin këta të nashismit. E ashtu dilin dhe ata, ka patur, se posë mbështetës ta jep të atë të, se ku ra perandoria, për shumë, ra perandoria, atë nëj, edhe, nuk ishe më e fuqishme perandoria, për shumë, ra Turku, edhe i edha këto shtete, për shumë, ne, Bosjen, Kosovë, ne me Kosovë njëshme atë nëj, se në vitër 17 janë ndarë kufit. Këtu ka atë tre një dejnë brusnje, janurat, një dek shkonte për në Selenic, një shkonte për këto që merte madrat e... Unë e nga pjetë e kam të gjurë. Tre në Selenic e kam parë, këto urat i ka patu, urat janë dhe sot këto. Këto për dëvec vërë të këj klubi i këtu poshtë e proj, është urat që shetë të rëni. Dhe vemi njëherë të e klubi atë jemës, bëjmë nëjë pjetë e tjetër, nga vjen kota si fjallës? Kota vjen... Nuk këdim. Në zetës në Italia. Do e gjim. Ikëm, shëndet, gjithë mira. Nga vjen fjalla kot? Pse i thënë kot? Se, sa banor ka? Kush janë këta? Të toni, të aventurat të vë. Do të ndërgojnë këta, ja do këmë këtire. Dhe vremen. Lepje, lepje, kush mi bëri në si pletë të madhë maguri. Ismail Qemal Vlora, 24 janar, 1824, në Vlorë, 26 janar të 19-ës në Perugjëm, duke të që helmuan, thëmë. Këthëme lusi shtetit shqiptar, ati pavarësis. Një hapë më te, grop me uj, liqeni i kotës, ladies and gentlemen. O, o, o. Këtu po shikojmë një vargmal delesh që janë duke kaluar. Njëra e ku me vrapu nisën të ramerash, sa që dyshme që janë këto delet. Edhe disa qenja të rinja atje, pas ka trafik. Edhe qënin që pojruan këtu. Tjeta! Tjeta, pa! Qëshini? Po, bele kështë, dhe shumë parë dhe. Tu bëjmë një pjotja, po e ujken. Ujken, ujken. Erdëm, prit. Prit, tu bëjmë një pjotja. Pritë se këtu sa po takuam një biznesmen nga kota, i cili, përshëndetje. Tani, pse quhet kote pare punës? Sepse ka qenë si tip pike kuat, ja ka quar italianët. Kuat nga italianët? Po, nga italianët. Sa se që kosta, kot... Jo, dhe ka ngellu që atëherë, kot, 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 kot. Po, kot po vëndë bolëku. Shqyqë zoti, rrugëna i bëri Edirama, ta ashti jemi shumë mirë ashti. Vetë kratët punojmë. Që duhet tjetër? Rrugën ua bën? Rrugë këtë që kishim nevojë na i bën rrugën. Ta shti, vetët të punojmë. Të kthehet rinje, të punoj këtu. Unë në pasi ata kaubojsa të Amerikës, e këtu në delet për para edhe ju në kalë për vete? Ja urdhëror, jam vetëm. Po të kisha dhe djemë të këtu, do kishe do ishtoj akoma më shumë. Si u ecën puna me dhëmë? Shumë mirë. Shumë mirë? Shumë mirë dhe me sponsorizacionet shumë mirë. Kemi këtë vite që po na japë të amëm. Po na i shtonë përëndia. Më bëhet qefi, gjëja me bukur që mund të shohëm edhe mund të bëjmë në kotë cila është. Erdhëm për të bërë një episod për kotën, duam të shohëm. Qendër e kotës. Sheshi, kotës, qendër e kotës. Kjo këtu. Qendër e këtu. Gazeta që hyp në kalë, pastaj lafon. Qendër e kotës. Ja, dhe shfoli dhe në qik. Por nuk foli. Falim derit shumë, e kam. Ngelem pa fjal me kaubojsat shqiptarë, mënyrën se si me kostum, me gjaket, del tjetëri dhe ka delet, e kuton, ka loj mënyra se si të menagjosh, po në fundit edhe bari ju, që i thonë, base kështë, base kështë të jeshtë televizi, po dhe bari ju, është menager delesh të fundit, kështë që mendoj e njerë. Dhe një menager, një kompanija të më dha, të madhe, menager delesh është, si do qofte, ku përë, e kësha fjallën për publikun, mos ma mirë në keqë, merë në keqë, për keqë, thashtu, në banese, hajë. Ku vemi tani, në qëndër, në qëndër, jemi në qëndër, i pëlqeu, atë, në qëndër, do vemi, hajë. Erdhëm në kotë, ladies and gentlemen, gjetëm gjithë moshën e tretë, moshën e katërtë, moshën e pestë, gjetëm në tëra, të rinjë gjetëm shumë pak, jemi këtu me... Po, Lori Krasnishi, edhe respekt që erdhëm në kotë të Vlorës. Jemi me Lori, ku me qa merë shohë, Lori, këse pa më s'kemi parë të rinjë? Tu meremi me tani, meremi me punë tona këtu, përnda që kemi punë të familjes, kemi punë tona punë private, të shkolluar, mas jemi deri në kulë.
bajmë, kemi respekt për komunitet me njëni tjetrin, kemi respekt të veçantë, kaloj mirë me moshën që kemi në brezin e që jemi nësë të soqëm. Ka të rinjë këtu? Po, shumë të rinjë, ka plot. Kalojmë për mrekulli. Po, dalën drekë se flënë, besoj se, unë pash. Po, jo ka, po si plot. Më thanë që është qëndra, e gjithë lumit Vlorës është Kota. Kota, kjo është, këtu ka qenë bashki, më përpara. Ndaj ka qenë, okej, që thanë? Kjo është qëndë e mrekullushme. Se më burë një kotë, do në ka qenë qëndër, ka qenë bashki, okej. është vënd shumë i qëtë, për turizma, për shdo gjë, lokale, biznesë, si që shini, plot i keni. Për shumëll, ta zëmë. Qa ka qenë brezë, jo në këtë kemi kalonë mirë me një tjetëri. Ta zëmë se jam unë turist, edhe kam ardhur nga Tirana. Shto bëju këtu në kotë? Do vi një ditë, shto bë, na më njëzin darku, do më fërë. Ti shumë t'i ke arë për qefi të pëshumë, e ke darat të programit tëmë shumë ke arë për një drekës, ke arë për një darkë, tonë ke arë për t'kalu për pushime, ke arë për t'peshkuar në lumë. Ka dhe peshkim? Ka pesh? Po, normali që ka, ke lumë në këtu. Po, pesh ka? Po, normali që ka. Këtu është vëndi qëtë, në pak latë. Qëtësi, është qëtësi, t'ja ka lësh mirë. Gjeja me bukur që ka kota cila? Gjeja me bukur është gjelbërimi, është labëria. Labëria ka shumë gjera. Natyre e tërë. Faleminderit shumë, të uroj gjithë të mira. Faleminderit, bacë. Kalom mirë. Ta po yli, si për shtekut në si pjetët, matë më buri. Në afto e këtu zotria, në kopshtin e ti, për shëndetje. Qështje se futem vërnda. Opa, opa. Erdëm këtu, tu jemi me zotin... Robert Meqa. Jemi me zotin Robert tu, po e mbyllim këtu, ky është kopshti i shtëpis, apo jo? Po, s'kemi qa bëjme, meremi me këta. Po dhe keni të tjera, po tani bëni këtë. Këtu që keni mjëllë, patate ato? Patate. Tani këtu janë cale akre që kanë mjëllë në mes patates, kanë birë vetë ato? Kanë birë vetë, ato janë bio. Ato i hamë, nuk nga bëjnë asë një dëmë. Një patate është e mirë, sepse mjëllë vetëm një edhe bëjnë 10. Bëjnë 10, po. Si punë e investimit, ka ca qepat janë, sepse s'ka patate në qepo ka cepa, apo s'dollën fikse. Jo, a ishte mëndërës, duhet e kur bëtë bëjraku. Jo, ati. Kam bjellë në këto qepte. Ati e ka një salat të vetme që ma se kam birë vetë? Po, jo, jo e këmune kam bjellë, po i hiqë skulla se mbëlla qepe patate ati. Super, edhe andej, keni ca selino, majdenos, si i thonë ju? Po. Dhe ca të tjera? Po. Kur mbillën e këto zakonisht? Këto mbillën në fillim të marsit. Në fillim të marsit, nuk është që këtot fillim marsit, apo jo? Jo, jo, fillim marsit. Edhe kur i ha se cilën nga këto, sa ko bëjnë? Për shumë patate? 3 muaj. Patate janë 90 ditë? Për edhe 2 muaj del. Prill, maj, qërëshor, fillim qërëshori, del. Salatat kanë dalë gjithë. Po, salata gjithë dimrin. Gjithë dimrin dhe nëshi. Se dhe dimrin? Po, dhe dimrin. Mund t'i mjellës në dy këshu? Në dy. Po qepet? Qepet, prap dhe qepet, ka dimrore, ka dhe... Ta provoj një qepun ati? Pa tjetër. Ta provoj, ati, futem ta provoj një qep, se mos e shkelem. Këto janë gjera, kur themi bio, nuk themi që janë biologike, se biologik është dhe, ku t'i unë? Gjdo gjë që rronë, gjdo gjë që jeton. Flasim këtu janë... Ja, do marëm këtë, ta, kur e marim këtë, qepën këtu, e pastrojmë herë kështu, i presim qik majmë. Êshtë reguluar? Veç rrugës qka? Da që i ka probleme, po do ujdisë, në këto, do ujdisë. Do ujdisë, kota është më minë, atë gjitha... Do i këmë lartë, thonë, jëmë poshtë, se të tjera të bo qatisin. Po. Kështu, shoku Juli. Gjeja me bukur që kanë këtë cila është? A veç kësa qepës jo? Gjeja me mirësh kur meresh me kopshin, as gjithë dhe. Kur meresh me veten, me veten ti, jo me punë e botës, me punën të ndër. As me punë, as me lafe, thua, as me hegjë. As lokal, as një astu tja astu. Zoti Roberta, mabe. Po. Faleminderit shumë. Nderuar. Që kopshti zotit Robert, që ose dhe ju jetoni në fshatë edhe do një tjepë një drejtim, ose të një poska punë, një poska lek, që që bëhet trafiku atje edhe me pata kalojnë. Atje. Po, mbilni. Erdëm pra të dy zotrinjë që të në thonë historinë e kotës. Ja. E, dhe fillojmë, nga kush dhe fillojmë? Jeta po. Thuajni, dhe thot zotrinja këtu, kush dhe thot? Fjala kotë, do thot kuat. Do butëmes. Kuat, që është kuat? Kuat. Kuat, në vitet 14, Austria, Austro-Hungaria, si ishim bashkë atere, ka një pik topografike këtu tek, është një ure e kotës, mu të këme ures, do thot pik 8-5 metro me nivellën e detit. Është kuat. Kjo dhe kuat ka ngell kot, si kot. Faktikisht, si qytet, zë bëna vitet 6-2-7, nërmaj bujësore. Kjo është Mavrov, nuk është kot. Gjithë së to shpite e vogla, këtu janë shpi Mavranjotës, dhe shpine ka patur në fshatë, shdo person nga këta, kishin shpi këtu, kishin një shpi në fshatë. Dhe këtu e kishin tokat, kishin në shpi të voglë.
jetonin, banin vegla punën, banin gjera kështu, banin drithrat. Se vetë banonin në fshat. Edhe tu në përvendje, siç ka padur në çdo fushë në një shtëpi kështu. Kjo është kot. Ky fshat i ri. Nuk quhet. I ri është duket nga pallati. Këto këto pallati që do na tregoj djali. Në çvit jam për 65. Jo, do na tregoj djali. Jo, 65. Pallatet na tregoj djali. Këto pallate këtu janë bërë vite 74. 74, 75 deri në 78-ën. E vazhduar pastaj deri te 84-ën. E u stopuan 84, 85. Këto tre këtu janë bërë shkollë këtu. Kthe janë ne. Këto pallate 84 këtu janë bërë 84, 85 to kthe këto. 84, 85 deri në 87 janë bërë pallate. E pastaj erdhi duke prishur puna kaq. Ka ngelur kështu, ka pat 6000 banor në 90-ën. Sot tani sa ka? 600 banor. Nga 6600? 10%. Ka bërë thiro? Me se mi rrenë njërëzit të në kotë? Njërëzit në kotë, këta zakurit kanë kurbetin, këta janë vëndë, ardhës janë këtu, si janë vëndës, ne jemi vëndës. Ne kemi toka tona, prona tona, këta, që ka manoj tokë në 7501, që nuk e din ku e ka marë, janë në emigri më shumë që ka, ka vle, ka pa qamër, vle, krishtera, ne, nuk janë këshu, kanë artu për punë. Kishte punë ndërmarrje bujësore, o kishte një oficinë, o ca gjëra kështu, e shtyeshin. Vënda si t'jemi ne, ma vranjot e këtu. Dhe këtu është Mavrov deri edhe 15 km në tutje. është Mavrov, e. Shëtë i Mavrov. Kjo kuota është kuota, është tip pik topografike. 18 metra në minivë, edhe lumi këshu, edhe lumi këshu i kënë 1 metrë në 1000 metra, pjersia. Nga këtu, deri në, sa deret në vjosë? I kënë vetë në drejtë, po. Që drejtë, jo, 1 metrë këshu në 1000 metra. Pjersi, 1 metër. Edhe kështu është. Thon këtu. Kota është 18 metra mbi nivelin e detit. Thon këtu që daju, daju aqe. Xhaxhaj. Tip. Ma thua se bu. Kur ishte kohë e luftës, i ktheu ato kolon gjermane me rrota përpjet. Tu në shkallë Bavrovës, ja i e di shumë mirë. Edhe Xhaxhaj këtia. Edhe një tjetër, Islam Mustafaj, ka qenë, do më thëmë, 5 veta. U futën aty ku ushave në kthesa, i bëjnë lokali në kthesa, aty të bryli në shkallë. Edhe i vrau? I vrau i ktheu këtë kërë gjemane me rota për pjetë. Ka qenë hero, e shpallën hero për? A i ishte sekretar i parë ndurë, sa si njës u vra aty. I vranë të tërë gjemane. U vranë nuk fërë. Që... Sa u vranë këtu, 70? Në gjithë Shqiprinë ullë, 72 gjemane. Në gjithë Shqiprinë luftën e dytë botërorë, vranë 72 gjemane. Po 70 gjemane, 72 gjemane ullë. Që luftë është ajo? Këtë në luftë. Kush ka për luftë? Po shqiptarë sa ura? Vra njëri tjetëri në luftë. Po shqiptarë sa ura? Vra njëri tjetëri një. Vra në kriqë ki thonë një bunker. 2000 shqiptarë? Po, po. Kush ka vra 175? He, i vrau Gjermani. Tjerë të ka jo. Bunkeri, ti e di shumë mire, po se ti. Në 2175 i vrau ati, po? E, kjo ka qënë, jo 2000. Ka vrarë 175 me burra, me gra, me fëmi. Po po, jo, në total në Shqipëri, që thotë zotria. Pa, ato, se di... Asu si di jam, thotë zotria. Si di, jo, nuk di. Si di, jo, qatë them... Ska gjë se s'doj dim të tëra, unë pjotë... Unë di për këto që nga ma vrova, do me thënë, pak o gjë di. Plaku imi në bandë e mëndë gjitha. Edhe ishte 12 vjeqë. Ta vrasëm i tha një tjetër dhe, e tha i vogë. Po ta këshin intervistuar atë edhe të fliste mirë, do i kishim ato, po ja ha. Se unë zdi ka që, më qumë nuk e ti. Po që të bëjmë intervistojmë të tjere tani, këta që ka në gëllë? Që ka për, që la baba, i ku babaj, po këllath uj. La zotrin, këtu që në atë historinë? Kalon më dohin bra pas e skama, jemi pa shkollë, zero. Dhe ata që bën shkollë si kur e kula ndresen edhe ngellim ne tjeret pa shkollë që. Ca më shonë, qas më shonë, kështë kjo po. O, hezi. Këta të pasurit e komandojnë botën, këta milionerët. Këta që miren me fabrika, këta. Këtu dhe milionerët, dhe milionerët janë Tiranë, që ka këtu. Tu janë, mora më dhejnë. Kush ka mora shumë, janë këte. Pse, do këtë këtu nëj milionerë, kota? Qa milionerë, një milionerë, po, që e milionerët, se milionerë ishtë, me milionerë një gomarë blenë. 1 milion euro, jo leka. 1 milion euro, po, se me 1 milion leka. Një sekundë, se ma thata një tjerë, si, sa bën një gomar tu? Po ka i bën, ja, aji është shoku gomar, të aji, shetë gomar. Sa bën një gomar tu? Se 1 milion është qikësi shumë. Po e di unë, unë s'kam bajtu gomar fare. Që gjyshi ka pas gomar, unë s'digje. 1
1 milion lek, s'ka milionesh, jo milionesh, jo në euro, 1 milion eurosh. Aq them dot, ka 1 milion. 1 milion euro çfarë bën? Një dyqan 300 metra katror në Vlorë bën. Çfarë milionerie? Të nesër një pa bukë. Jo, se dhe të punosh. Nuk burë që punë, do presh atë kusht vit pi kafe. Zdaj las milioni do me thënë, se u doja të besha milioner, e kësha ndër. Po që do jem më mirë shkulla? Po që mirë jam, kështu mirë jam, po se që më hajë. Do blesh një dukjan 300 metro katror me 3 euro ta zëm, jo bërë më shumë. Jo, jo, se s'më ngellen lekasht. Ashtu, 1 milion euro, 1 milion euro do hapë, do kompletosh dukjanin, do presh kusht vit pi kafe, e fugara prapë. Shkëngële. Që që më mirë jek shu. Më mirë mos e blej dukjanit, to e haja vash a vash. Da, 20 qenë vit, dalin 50 jetë. Qika, qika. Shumë të dhe. Ma thuja dhe ndër për të bërë milioner. Qitë do milioner. Qitë do milioner, mire ke. Më mirë tjeto që i varë për se. Më i varë. Më i varë, qitë do. Flëmë më mirë, flëmë më qetë. Pa shumë. Jo se milioner flëmë më qetë, blenjë du shek të mirë edhe knaqë. Knaqë, knaqë. I vëdhe një bravë 200 mil lekë dërës Mostafe. E Mostafe nga qatia dhe. A i do t'y pasaj. Nga qatia, s'ka nevoj për nga brave dërës. Më mirë i pasura i varëfër, thua jase. Unë ma 125.000 lek në muaj me ato me gjithë grua. 80.000 nga tani. Me gjithë grua 125.000? Jo, s'ka më të gjithë. Jo, më plasit të... Po 80 është minimumi. Ma më banë djali, mali kam djemë. Se të ishë për mua të kja vdekur me kohë. E thot dhe me të qeshur. Da, ka keq, ka dhe më keq tonë. U thashtë 80 që minimumi? Jo, të keqem. Do dhe... Ma djetori dhe lë gruja. Dhe lë pension. Ka më keqë, ka dhe mos më keqë, pak më poshtë keqës, që që? Jo, së qahë mu? Jo, të jori, së të mu, së qatë asa i. Që do lekë të i? 8.000 bolë ka. 8.000 keshoke. Që do bëja, i ka për tjertë po, po për vetë a i dojë. I thua miku, thalje, bërë në shpja, po jo. I bëm buke, i bëm gjellë, i bëm gjitha. Ta kanë brellë dë njanë, i t'ka patë i zonë, hane, pine, bëjne. Edhe i, ashu njëzit. Ham, ham. Po, po, e thim në mes, le, mos e për. Ne me i këtu s'kem njëzin gjë. Mos e vrisni më një shumë mirë jeni, rëndësi ka njëri u të këtë zëmër të mirë, edhe tjeti kënaqën me vetën dhe me të tjerët. Pasta gjithë të tjerët, e ti sa kanë arë dhe kanë ikur, ku ma ndanë të njërën e tjetër? Ja, ne e kanë lënë pas, e shikonë. Ne kesh edhe me lekët e tjerëve. Kanë tjerë shumë, duhe ndjesh mirë ti. U di si vjen puna, mund të japin do gjeta ta, kthejn, apo jo? Që që duhe ndjesh mirë edhe po s'ke ku ka tjetëri. Apo dhe s'tjapën milionerët. Ku ka tjetëri. Do bëjnë në kshuata, uzina fabrika do punojnë. Ikëm, falemderit shumë, juroj gjithë të mirat. Mira, rofsh. Kalofsh i sa më bukur. Falemderit shumë, falemderit. Rofsh. Rinia e kotës në thatë vërtetën, ladies and gentlemen. Ka rinia e minion e më shëtë arë. Po rinia, po ju i një më të rinjë që kam gjetur, shtuve. I ndezëm kamerat prapë në kotë, sepse s'na doli muhabeti, na thënë kota është Mavrovi, Mavrova s'është kotë, edhe këtu na kota si janë, na kota po janë kotë, kotë kanë ardhur tu, edhe jemi këtu me zotin... Reshat Qukri, këta i ka thënë fushë e bardhë, në 20-ën, Italia ngriti një pikë tje, që quhet kotë, thuajsh, e ngeli kotë tjo në 25-ën, u kryo pastaj, që u ndryshuon, reforma u bënë, kooperativa është bënë 56-ën këtu. I kërë ata që kishin tokat, i muri kooperativa, u bën njësh. Herdhën të tjerë pasaj këtu, na Kuqi, na Bolena, na... Da Velqa ka këtu, pak ma vronjot, të gjithë janë të ardhur. Herdhën dhe shumë, në ata qobanët, sarakaçanë, që e u thoni juve. Su themine? Nuk u themi gjë. Na vlehët si bje? Vlehët, po, vlehët. Herdhën dhe ata, por... U prisht në 90-ën i ikën dhe ata, ka ngell vetëm një këtjetej. Një person. Tjetër qarë temë për kotën u. Qarë do më titë? Dhe gjova që kishte 600 familje, apo 600 veta ka 600? Në fillim, në komunizmit, ka qënë, plot, bile në njërje mund të rinin dhe dy familje. Banjën e kishin për bashkët. Se kishtë, dhe me kushin hyrja, rinin dy familje. Dy qiftet të rinin me fjallë. Kështu ka qenë shumë e popullor këtu kota. Në ashti ka ngelur shumë pak. Pse? Ka niku më shumë në... Në 90-ën ikën, ata të ishin në... Qeparoj në Imara ikën ata, va në Greqi. Të tjertë në ashti edhe, unë kam dy dje me dy qupa, dy vajza. Vajza e kam martuar dhe djalin e matë, i kam në Gjermani edhe djali vogën. Nuk rrinë këtu, qartë bëjmë, nuk vi më thonë mua,
që qatë bëjmë kje ti këtu, nuk duan të vinë. E shonë ndryshimin, atë andej me këtu. Po ti do t'i kësh pëse si kime? Jo, si kime. Kam punuar, unë kam punuar saldator që në 22 shtator të 69-ës, e deri në ashti akoma vazhdoj, kam servisin këtje te ju. 50 e ca vjetë që kur është bërë Woodstocku? E, kam punuar në vaun e dejës, në fjerës, në turbina, kam numërin 631, po të kishte plasur ma i vënd të tubua ku kam salduar unë atje turbinat, ku po të ishin 8 metrot të gjëra, diametri, ke prasysh, ku futet lumi, 8 metrot, po të kishte plas në njëra, po kishte marrë tak brënda mua. Po dhe në shqibere qash, më kanë deruar zanati. Kam ushqyer fëmit, kam grën buk, kam bërë shpit, të gjitha. Kapitalim kryshtë, në shqit qa do bëjmë shumën. Në shqit, jam pensionist, ajo kjeveria, nuk në i ka parë mirë këto punë, po, ajo. E prisha, ha? Jo, jo, ti mire ke, po ka prish kjeveria, veç do prishështi. Marë 100.000 lek pension. Puno shkaj që pojët, marë 100.000 lek. Ka që kisha unë, për kotën, qa do më të pjotëm ti të këtheju për gjithje. Sa vjeq ishit, thatë? Sa vjeq ishit? Ku? Sa vjeq jeni? 76, ore. Të kënaqur në jeta? Unë Allabim Bereqaves, kur thonë Turqit, Allabim Bereqaves. Kumë ka dash qefi kanë vajtë, u lërë në ushtria i ka direkt në vaun e dejës. Që andej pastaj filova, atje filova salatorë, na shkuar në fjerët, i ka mbaruar me në fjerët, i ka me urat e tirant, për kushte familjarë, erda në kotë të unë në salator. Pra, edhe këtu salator, deri në 10-ën, salator me qeverin. Ma shti, punova privat, na në 10-ën e këteja. Edhe vazhdojnë punën një salator? Vazhdojnë punën, me salator, me oksigen, me argon, të gjitha, i kam heqë për argonin dhe oksigenit, se nuk në mosha, së punoj do të më nashti. Vetëm salaturën kam, kovarçan kam pas aty, e kam, e është kovarçan, andizet, po nuk punoj unë. Do popullohet prapë këj vënd të, do bëhet në njerë, të ngrijet? Ishala të popullohet, ishala. Me këta tanët, apo, do me thënë, do vinë fëmijë të njërë, apo? Tanët, pa, do në ata që da bje dira ma tje, ku do i bje në shëngjine në këta, e ore, ata të esmerët. Dakort. Je i knaq nga mua. Da mbyllim. Faleminderit shumë. Gjithë të mira. Shëndet, qa do pinë nga gjena mua në ashti? Faleminderit shumë. E vlerësojmë? E vlerësojmë, por kemi qenë më njës, pije, do pëlcasëm. Po, na në gjithë vokër që në ashti. Faleminderit. I urojmë gjithë të mirat. Kështu është, kur punon... Kë? Sasarin. E. Ka pas një burë teze atje unë. Po, jam i ri, nuk i njo. Burë i teze si bje, është më ima se ju. Ka qënë në marina, po kam dekur dhe aji. Usë njo të gjallat. Jemi bërë, së njëhemi në vëndin tonë. Jo, në njëhemi, së njëhemi, së njëhemi në edhëm. Për nejse. Kështu është, kur punon me shpirt, që në 69 dherë tani, je këna që në jeta. Ke punuar, kënë zjerur ato që, ajë sa kënë zjerur, ajë sa mundësi ke patur, ajë karrierë ke bërë, në base, ku dinë, kem letë kanache, po i kem letë të rjetën ato kanache, dhe di, je më i mirë në Shqiplitë më letë është kanache, nuk je, hajde se bëjë, je mësus, je më i mirë, je këpëton në të bërë ato, je saldon, je më i mirë në saldon, je pronar, je më i mirë në atë gjë, nuk është, hajde, kam hapë një kompani i kota, dhe bëjmë episodin për tja, pasaj, se dollë pjotën për kotën, të pjesëm dhe për i. Jo, jo, nuk kam, nuk dua krenari personale. Ju shumë mirë, bëtë, pekan fjallën, këtë pjesëm, këtu 5 veta janë total, që të pjesëm, vetëm të kthehemi dhe atyre. Ikëm gjithë të mirat, shëndet. Shëndetet, mira, u vatë në barë, u djofësha të mirën, kënajsi, po të pizhin në gjë, kënajsi e më mirë. Do vim prapë nese, këtu qarkullojmë. E, u gjë ju, se mua s'më gjëndo. Jemi këtu me zotin... Andrea Mema. Dhe do flasim për kohët e tanishme, sepse folëm për kohën si u kryua, në kohët e vjetra, si mori emrin, sa banor kishte, që kishte 5.600. Ato e ke thënë, ato e ke marrë ato. Edhe tani ka 500, më thënë, 600. 600 banor. 300, thënë ca. 600 banor, i ka se unë buronë është e kam 20 dhe i di me familje, me rëjnë, me gjitha. Kështu që të 600 që është, afërsisht. Pra të që së folën më shë për 10 vitet e fundit? 10 vitet e fundit, për shumë ka 5 vjetë që shkje bërë rruga, ka marrë një zhvillim që... Para rrugës kam kaluar njerë, unë ishte këtu keqe, mos më keqë, ishte për...
Nga Vlora deri në kot, e bëja 1 orë gjysmë. Tani e bën për 25 minuta. Nga kota deri andaj pastaj. Lëre andaj, s'bës llogari fare, kështu që. Vë 4 ditë në këmb. Ëh. Tani me këtë rrugë, një zhvillim të mirë. Me ne turistat punojmë. Ku përfituat ju për shkakun? Si përfituat nga kjo rruga? Ju ne shumë traktarët, vetëm nga lëvizja na xhiro që bëhet. Më shumë makina, po. Ma në makina ndalojnë turistat, bëjnë kështu. Po këta që s'kan tregti këto apo dhe ata do duke përfituar ju? Ata s'kan tregti. Çfarë më lëse bilardo gjithë ditën. Ka edhe nga ata këtu apo gjithë punojnë se fshat? Pa fshat, kështu që ka. Merë me bëj bashu bujsi me blektori, me gjëra kështu. Cila gjëja më e mirë që mund të bëj dikush në kot? Vetëm turizmi. Vetëm turizmi. Të lehet në lumë. Peshkimi. Po peshki, po s'ka peshkimi. Qa për një lumë i vogërës. Dhe ato da marë i marat tani dhe s'ka më kështu që. Se dhe marë në ne? Po po e marë i marat, në lumën e Vlorës dhe marë. Zdo ketë lumë? Lumë do ketë, po që më shumë 7% dhe marë. Po ta më ketë 3%. Kaq. Dhe marë në lumën, kam parë, s'kam parë, po se kësha parë. Qëfar presim në 10 vitet e ardhshme në kot? Ç'do bëhet tu? Si do zhvillohet ky vend? Do zhvillohet, s'do zhvillohet? Do kthehen njerëzit, do ikin? Tani çfarë të them unë për këtë? Tani dhe kthehen njerëzit, ka që këto hyrë nga 4-5 hyrë diun që i ka marr tulat e lagje lart, thoni ka marrë dy italian. Këtu i ka marrë dy rus, këto hyrë këtu. Edhe u ngritë vlerë banesë, dhe vlerë banesë është ngritur pak, pak a shumë. Që nga 3-4 milion, edhe tani ka 7-10 milion lek hyrja. Të parregulluara gjithmonë. E kuptova, është për të ardhmen kjo. Në rregull, shpresojmë të ketë të kthehen edhe të kështu. Edhe do ndryshojë bashkia për shkakun këtu. Fasadat e këtyre pallateve do ra kështu. Ajo që mësova që më bëri për shtypi është të na marr lumin Himara. Oj, marr të lumin. Ti ke parë kanë dalë 3-4. Jo, s'kam parë gjus. Jo, jo, si ke parë kanë dalë kështu në grev këto. Sa bën një shtëpi këtu? Pak a shumë. Pak a shumë, një hyrje, zona kushime, 10 milion lekë. Në palatoni? Jo, po dua dhe që kopësht jashtë. Jo, jo. Apo shpi, kanë më vete jashtë? Jo, shpit private, jo, shpit private vend, 30 milion, 35 milion. Përse në palatë si aji për shumë që shikon djali, ati është rreth 10 mi. 10 milion lekë, 10 milion lekë, 10 milion lekë, në treja si të njëve, shumë. Si treja 10 milion? Po 10 milion lekë, të vjetra, jo me tre. Ta se reja, se aji, jo, po 50 milion, po. Jo, jo, tha në 100. Jo, jo, nëse, atë e thashu, ta se atë me tre, me vjetra. 10 milion lekë, merë apartament, kot, jenë regull, da një pun tjetër, pun e madhe, po me i 10. Do me guzhim. Edhe do me, një plus një. Një plus një, një plus një, dy guzhim, atë e shumë në që më tepë, 5 milion. Tha o bë, falem derit, gjithë mira. Ndërko, ne do vemi sepse kemi një gjëgja atje që ka parkuar atë kalin edhe do shikojmë që bëhet atje, që të reja ka. Mos brit se je mirë, mos brit se je mirë. Në majtë të kalit të rrish. Qysh jeni, përshëndetje? Mirë se u gjithë. Si veni? Qysh koloni? U pam këtu në majtë të kalit edhe thamë, qysh zotria këtu? I bratë dhe më së betë. Njerës që nuk në i vëveshin njeri fare me se jetojnë. As një lojndime, pension të ullë të fare, dy vetë me gjithë gruan, marëm 200 mil lek pension. Tu t'je bërbaloj jetën, tu t'je puno tokën, tu t'je bën prokopi këtu në vëndin tonë. Qartë të temë ma unë, këtu ne jemi për i bretë. Si do qoftë unë është të busjeshur të lëntur edhe mi kalë? Po mirë, marë mirë në hali, jemi njërë të qildër, po në ekonomia jemi bërnut. Po mirë, dhe të të rasë në reqë. Njërës, jemi të qildër, jemi human, jemi... Po, në ekonomia jemi i bratë. Në Shqipëri, ke lëvizur në që kështu? Kam lëviz, kur kam qenë i reqë, kam qenë greqi, pa këtu brënda, brënda, ku do vete. Mbajem kam 10 dhe në një lopë gjisej edhe. Ushqeu me to. Në Greqi me këm vajtët apo? Po kam vajtë në këm, unë që kur isha jeri. Në këm, me se do veja. Po që, është ndryshe jetë atje, ndryshe këtu. Ndryshe paga atje, ndryshe këtu. Po kanë lëvizur gjëra dhe tani janë shtuar që këtu. Qërë ka lëvizë se shto një 3.000 lek shenë vitaj, 2.000 lek jo 3. Një kafe njëra këqarja. Në muaj, jo në vit, në muaj. Jo, në vitë është... 2.000 lek në muaj? Jo, ase po t'ishtë 2.000 lek në muaj, do më kishë vajtë një 300.000 lek pension. Jo, 2.000 lek po njëherë, po. 2.000 lek në vitë, morenj, ose
200 lek në vit. 2000 lek të vjetra, 200 lek të reja. Ngritje është ajo është që sharake. Joja tjep, kryeministri e shteti, një kafe në vit e një raki. Ja ka që është. Tani qar jetë do bëjmë në këtu, ose këtë këta kuar këtu e ka thënë jam mirë në ekonomia. A i mjellit për te si kur që jam më mirë se këta? Kush? A i mjellit? Këti e? Po mirë, po të kesh magazi e mirë. Ne? Po të jesh biznesmen mirë e. Po të jesh me kalë. Kull me fukar Allah. Po po fut kalin në parkim, ledi, se jeset zbret se të bezdisëm, se prit të të nimojmë. Që të nimojmë, ku marveshu të nimojmë? Shishi, bëri kalit. Lauria e bënë e kuj kryush, ma juri... Do t'hajt, hajt, të tërë duan nam. Po t'hajt, duan... Ty si rritet 2 milek, rritet bari 1 cm. Po qërë do bëj dhe kuj ku t'gjej. Edhe jasir në bëhet. Do t'hajt dhe kuj va. Shtu që. Shi, bënda i naze, do bëj grev për një qik. Shi, shi. E, këtheu. Në regull, faleminderit shumë. Gjithë të mirat. Nuk na iku njeriu, na iku kali. Shti bëjmë tani. Dhe punë dhe këshu, si punë taksi, këton, kalove, mbaro dhe nja 2-3 punë, edhe trafik për shëndetja, atje do presës se do kalove, ajo, si shkojnë punët. Êshtë bërë trafiku, ladies and gentlemen, 4 makina. Edhe ladies and gentlemen, këto i ka fshati, lëvizje këtu, ikin, vinë, merë një gjë, hedhë një gjë, thua një gjë, më shumë i ka fshati këto gjëra, këto keni po dilni një gjiro në kotë, jo vetë mund të dilni në kotë një gjiro po doni, por gjithashtu mund edhe të bleni një apartament me 10.000 euro këte palate si këta lartu. Mjafton të vini të një lokal, thoni dua apartament, kam 10.000 euro edhe e blenë këtu edhe ke siguruar shtëpin tënde për tërë jetën për të fjetur në një vënd. Tani çdo bësh në kotë, puno online. Kjo ishte makina që bëm udhëtimin ton të tërin për në lumin e Vlorës, dorëm gjitha ato episode. Ja, kjo makina e papar këtu dhe na erdi nga Albrenta Lauton. Qo se dhe ju do një makinë me qëra, merri një atje, është një nga shërbimet në të mira, ka shumë makina resht, shërbimi kur të do një telefonatat gjitha dhe janë e vizitoni Shqiprin ton të bukur ku do që ju të shqiprin.